Patatet, nëse I provoni në këtë mënyrë, jam e sigurt që do t'i pëlqeni shumë. Janë shumë të shpejta në përgatitje dhe shumë të shijshme gjithashtu. Si fillim, për këtë recetë do të na duhen 6 patate, të cilat do t'i presim siç shikohet dhe në video. Më pas patatet do t'i kaloj në një tenxhere sepse do të zihen. Pasi kemi kaluar të gjitha në tenxhere, do t'i hedh ujë derisa të mbulohen plotësisht patatet. Uji, siç e shikoni, është ujë I nxehtë. Do t'i hedh kripë. I përziej mirë dhe do t'i lej të ziejë për 15 minuta. Ndërkohë, do të grij disa thelpi hudher. Thelpitë e hudhër duhen prerë shumë imët. Majdanoz. Do të grij majdanozin gjithashtu shumë imët dhe do ta bashkojmë bashkë me hudhrën. Pasi patatet janë zier, I kam lënë të ftohen plotësisht, ndërkohë në një ku kam vendosur majdanozin bashkë me hudhrën, kam hedhur vaj, rigon, piper të zi, piper të kuq, kripë dhe lëng limoni. Do t'i përziej mirë. Dhe do t'ja hedh sipër patateve. Patatet duhet të përzihen mirë që t'i marrin të gjitha erëzat. Ndërkohë pasi I kam përzier mirë, do t'i vendos në një tepsi ku poshtë I kam vendosur letër pjekje. Patatet I kam hapur nëpër të gjithë tavën. Dhe sipër patateve I kam hedhur djathë kaçkavall. Do t'i vendos në furrë të parangrohur me 250 gradë për 10 deri në 15 minuta, derisa të shikoni që djathi I sipër është bërë krokant. Siç e shikoni, tashmë patatet I kemi gati. Në këtë mënyrë dalin shumë të shijshme. Nëse e provoni, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndiqni.